Gjergj Fishta. Po. Thuhet që ka, thuhet që ka Mitrushku Teli, Admiru Stemi. Është e vërtet që ka Mitrushku Teli, sepse e vërtetova dje me mbesën e Mitrushit, me anën, dhe më tha që unë e kam partha, duhet t'jetë diku. E kuptoj. I pari shqiptar që ka pasur është Karamamut Pash Bushatliu, i cili u vra nga Malazezët, por ati u realizua nga Malazezët dhe nuk dihet fati i masës. Është ekspozuar në Malzi, nuk dihet se ku ruhet. I dyti që është publik dhe është ekspozuar është Gjergj Fishta, që cilit, shumë e bukur është. Të cilit ja bëri At Justin Rota në vitin 40 kur Fishta vdiq. Dhe mendohet që e fundit, që të mos i marrim me radhë, mendohet që e fundit është Azef Plumi, të cilit thuhet se ja kanë bërë në spitalin në Rom ku ndroi jetë. Për arsye sepse edhe Fishta dhe Plumi i përkasin urdhrit franciskan dhe është traditë e franciskanëve